nuk mund të nisemi të krahasojmë Shqipërinë me Maqedoninë, me Malezinë, sepse kemi kritere komplet të ndryshme të përcaktimit të vdekjeve nga Covidi. Pra, nuk është e njëjti përcaktim. Por, përcaktimi më i përbashkët, më i përgjithshëm është teprica e vdekjeve që ka ndodhur në periudhën e kohës së pandemisë me periudhën para pandemisë. Sa është kjo tepricë? Sepse normalisht në qofë se marim nga 2018 dhe poshtë, ose 2019 dhe poshtë, 5 vitet e fundet, e bëjmë mesatare sa është numri vdekjeve, po themi 22.000, në qofë se në 2020 ne kemi 25.000, atëherë del që 3.000, ose nuk e di, pra është teprica e vdekjeve, ajo quhet excess death rate, ajo që tregon realisht se sa është numri i vdekjeve. Këto vdekje i atribuohen direkt ose indirekt. Është emrusi i përbashkët i cili përmbledh.